Sekretari i përgjithshëm i organizatës për bashkëpunimin islamik Ekmeledin Hiksanoglu ka kërkuar nga vëndet antare që nuk e ka njërë pavarësin e Kosovës ta bëng të në një të ardhme të afert, pasin bitrijet vëndet tashme e kanë markë të vendim. Sekretari Hiksanoglu këtë komende i bërë në sesionin e 20 të këshillë të ministrave të jashtëm që pëmbajet në Republikën e Gujnes Konakri. Ka shumë sfida paranesh, jo vetëm për vendet tona, por edhe për organizatën që përfajsojnë. Më duhet themë se shkoa për njojën e Kosovës. Ta një mbitrijet vëndet e kësaj organizatë kanë marrë vendimin për njojën e pavarsis, ka thoni Sanoglu. Në këtë samit po merë pjesë dhe Ministri Ashtimi Kosovës, Enver Hoxhaj.